Do të mbahet ditën e diel ndeshja e radhës për ekipin e futbollit pogradecar. Ekipi do të luajë në transfert me ekipin e Shkumbinit në një ndeshje që pritet të falë emocione. Trajneri i portierëve Anesti Lipo tregon se Porta është në nivelin e saj më të mirë dhe se me portierin Mateo Baçi ka pritshmëri goxha të larta. Në pjesën fundore kemi dy portiera që nuk në këtë kategori nuk diskutohet që janë më të mirë, po them se kemi edhe në kategorinë e parë që synojmë të ngjitemi. Me Mateo Baçin jam mi sigurti në tërë kampionatin. Nga puna ime dhe nga trajneri Samuel Nika, ata i kanë marrë 1000% garancinë e Portës. Ndeshja e radhës me Shkumbinin, nuk diskutohet që ne do ikim me një synim të marrim 3 pikëshin, sepse nuk na falet asnjë lloj tjetër rezultati dhe besoj se do fitojmë me golevarash të madh. E shikoj vazhdimin e ekipit në kategorinë e parë, nuk diskutoj në kategori që jemi. Besoj se do kemi dhe shanse, si thaj, janë akoma 3-4 ndeshje, që besoj se do të jemi ne në vend të parë, sepse e meritojmë shumë se Elbasani. Në ndeshjet e fundit është kthyer edhe futbollisti korçar Paolo Ivani, i cili tregon se pas problemeve shëndetësore tani është në gjendje të luajë dhe për ndeshjen me Shkumbimin shprehet mjaft optimist. Po normale, kthimi është emocionuar sepse nga një periudhë shumë e gjatë dëmtimi, është ndjenjë shumë e mirë që të rikthehem prapë të luajmë me shokët. Avash-avash, them se do jemi në gjendje optimale. Ndeshja nesër normale që është ndeshje radhës, si gjithë të tjerat, ne si çdo ndeshje, edhe këtë ndeshje themi të marrim maksimum. Ekipit i kanë mbetur edhe 4 ndeshje të fundit për të përmbyllur sezonin dhe aktualisht renditet në vendin e dytë.